Ja erdhi ky. O, rroçk trashi. O, grande, e di sa e ka rroçkën ky që erdhi këtu? Çfarë do të thënë Puki? Puki do të thotë Puki. E di. Varet, më duket se i thonë karit. Si kush mori, si kush mori. Mori ky tipi. Si kush mori. Faleminderit shumë apo. Apo. Ik re kokë trash, ik kokë lope, ik. Ik na lëpina një lopë. Ça tha? Ik kurve murit. Nuk e dëgjova. Ik të shuada. Kokë lope. Ë. Do e gjej nesër tjetrin. Ej, mori ky. Urit, urit Ej, maro për granden. Maro për granden ky, maro. Maro. Shumë faleminderit. Grande është ky me flok roza, është i mirë o Meto, e ka bythën plak më vdekshën e. Ai ik hiu kurve murit. Ë? A duhet Kush është ai? Ça ça? Do ka me të shi o grande. E ka të vogël, e ka të vogël e të trash. Po grande është i rrezikshëm ky, më rëmë shi. Ky merr dhe Viagra gjëra ilaçe i qi motrën ky. Ky po të vuti në dorë të të spartalloj. Po grande. Grande. Po Met, hajde pak në dritare një minutë. Hajde pak në dritare. Po. Po grande. A më dëgjon? Po dëgjon. Po. Po e mër pari kars muti. I e mër byth shirë çun. Nuk dëgjova asgjë. Nuk dëgjoj. Mori hoxh, rroçk trashi. O vlla! O vlla, nuk e nxjerr zërin. Përshëndetje, po dëgjojmë. Mos e kthe kamerën një sekondë në pik. Po, jo, s'e kam kthyer, jam, jam nga vetja. O zoti madh na ruajt. Jo, o Kozi. O vlla. Dua t'i përshëndes pak këto dy shoqet e tua. Po? Edhe i them, unë s'kam qenë ndonjëherë burra, po juve do t'u shi njëherë për respekt. E dëgjon ça ju tha? Nuk dëgjova asgjë. Ja, se ja u shpjegoj unë.